Naim Çelej ka marrë edhe zyrtarisht detyren avokatit të popullit nga paraardhësi i tij Hilmi Jashari. Ky i fundit, duke i uruar suksese Çelejt në detyren e re, tha se ky institucion vazhdon të jetë ndër institucionet më të besueshëm në vend dhe rajon. Unë për këto vitet shërbimit si avokat i popullit kuptova përveç sfidave, nësin më të madhe kemi pas në realizimin e objektivave dhëna me ligje dhe me kushtetutë. E mbi të gjitha, shpallen për dy vite me radhë këtij institucioni si institucioni më i besueshëm, jo vetëm në vend këtu, po edhe në Ballkan. Uroj sinqerisht që ky institucion të vazhdoj këtë rrugtim të mbar, edhe ju sigurohet gjithë bashkëpunëtorët më i mirë, po edhe avokatit të ri, bashkëpunimin më të sinqert, nëse kërkohet nga unë për ndihmë edhe për këtë, me gjithë kapacitetin tëm edhe profesional. Naim Çelej tha se ndihet i nderuar me marrjen e postit të avokatit të popullit, teksa u zotua për respektim kushtetutës dhe ligjeve. Prioriteti im i parë do të jetë me vazhdu punën e mirë që ka nisë avokatët dhe këtë projekte që i kam. Pa dyshim, kam pa në të kalumen që vendit toni duhet me pas politikat tillat menaxhimit institucioneve që ndryshimet në stafin që odheq mos me pas shkutje në projekte që kanë qënë vazhdim. Çelej është zgjedhur avokati popullit me 69 votat e deputeteve të kuvendit të Kosovës.